Kryshlindje të tensionuara në veri të Kosovës. Situata vjon të jetë e tensionuara, barikadat ende nuk janë hequr. Ne do të kemi një lidhje Skype për diskutuar mbi situatën atje. Ekspertin e njohur të sigurisë në Prishtinë, Drizan Shala. Përshëndetje, zoti Shala. Përshëndetje Nartel për juve dhe për shikuesit e Report TV. Faleminderit. Ndërkohë, zoti Shala, si paraqitet situata? Ditë të tëra kemi një situatë ku deklaratat politike sa vijnë dhe bëhen le të themi më të ashpra dhe kjo ndoshta nuk reflekton atë që quhet një ulje tensioneve në veri. Pasienca tani më stadiumin e ditën e 16 barikadave që e kanë pamundësuar lëvizjen e lirë të qytetarëve në pikën 9:30 me tretën e rrugës serbisë, kjo si pasojë asaj se patëm një arrestim të një policisti të dyshuar dhe ambante siç edhe dyshohet për sulm ndaj institucioneve të Republikës Kosovës, pra konsiderohet se sulm ndaj rendit kushtetues të Republikës Kosovës, sulm terrorist, sipas cilësimeve që ka bërë ministri dhe prokurori i rastit. Pra, nga i moment filluan disa aktivitete duke filluar sulmet ndaj zyrtarëve, më pastaj patëm edhe blokadat e një pasnjëshme, ku tani më jemi me afro 8 barikada, të cilat shpinë në pikën 1.31. Pas asaj patëm rreth 12 ditë ku zyrtarë policisë së Republikës Kosovës, të cilët ishin duke qëndruar në pikën 1.31, nuk patëm mundësi të fare të lëvizin në drejtim të Mitrovicës së Jugut për të bërë ndrimi, dërsa dje me një kërkesë formale nga ana policisë së Kosovës drejtuar komponentës së Oleksit, është mundësuar që të bëhet ndrimi pas 12 ditëve aktivitet të atyre zyrtarëve ato dy pika. Pra në këtë aspekt mund të themi që tensionet politike nuk janë duke kontribuar asnjëherë në nivelit operacional policor, sepse çdo ditë që po kemi deklarime të qoftë nga pala apo pala tjetër në teren po kemi tensionim të qytetarëve, po kemi sulme të ndryshme se ai përket shok bombave, pamarsisht se kemi një shtim të policëve në pjesën veriore, por mund të themi në përgjithësi të plotë që pasoja vetëm e gjithë kësaj dramë në pjesën veriore është rezultati politikës e gabuar nga ona e Republikës së Kosovës, e cila nuk është koordinuar dhe nuk është koordinuar me partnerin tonë strategjik Kombëtare të Bashkuara të Amerikës. Në këtë aspekt mund të themi që le të shpresojmë se fori tani më pas krishtlindjeve do të marr hapin konkret sa përket çështjes së garantimit të lëvizjes së lirë sipas mandatit që ka sipas rezolutës 2244. Barikadat, mbetet, le të themi, tema e ditës në veri. A mund quhet një dështim i qeverisë Albin Kurtit kjo situatë, dialogu është rruga më e mirë, dhe ndërkombëtarët po bëjnë thirrje edhe serbisë në fakt që të ulet në dialog. Nga të ne kemi gabuar në 2021, pra në shtator të 2021, sepse kja ka një zanafil të vetën. Në 2021 patëm barikadat për afro 10 ditëve, ku më pastaj intervenuan bashkësia ndërkombëtare e Kosovës, ku për herë të parë që nga shpalla pamarsisë së Kosovës, që nga shtrirja e autoritetit tonë në atë pjesë, është barazuar policia e Kosovës me komponentin kriminale në atë pjesë, pra kimi është konsideruar si palë, pala shqiptare dhe pala serbe. Pamarsisht të pala serbe kimi njerëz të cilët janë të strukturave të sigurisë serbisë, strukturave kriminale, po Kfori e bëri këtë barazim, sepse politika jo në 2021 ndështaj. E një tja zë, është duke ndodhë tani në 2022. Politika e kriministit të Republikës Kosovës në këtë aspekt ka dështuar në skajshmërisht, sepse kemi një politikë të dështuar në aspektin e sigurisë, kemi një ministër që dhe vardis poshtë lartë në përpika 1.35% të blokuara, duke bërë mesajët të ndryshme, duke tensionuar, duke thirur për tensionet, sepse një dimi që është e veriore, ka ma shumë kontekst politik, sa kontekst sigurisë, pasaj patëm disa reagime edhe nga zyrtarët e policisë të Kosovës, sepse më pastaj i largë unë uniforma dhe ju bashkon këty me grupeve kriminale dhe këty me struktura paralele të serbisë të veprën dhe operën në pjesën e Kosovës. Pra, mund të themi në aspektin e konkluzionit që një politikë jo e mençur sa i përket mos vazhdimit të dialogut në shpinë në një qërë cakak dhe hynëm në agendën dhe skenarën e Serbisë. Tani më jemi duke luajtur si pionat të shahut të lojës e Aleksandr Vučić në pjesën veriore dhe çdo veprim juni që po bëhet në teren, po bëhet në interes të asoj skenarës që ka planifikuar Serbia. Pra, ne nuk kemi skenarë, ne nuk kemi strategi se si të dilet nga kësë situatë, po le të shpresojmë që takimi që do të ketë në ditën e nesërmen në mes komandantit të Kforit dhe ministrit të Kosovës, se të zinët një rrugë dhe të bëhet me di edhe pare serbe që barikada duhet të largohen, sepse edhe Miroslav Lajček e potencaj që
barikadat duhet të hiqen përmes dialogut, pra de facto po tentojnë ta imponojnë një ndryshim politik rëndësor kushtetues në atë pjesë. Pra në qoftë se ne hym tani më në dialog për të larguar barikadat, de facto ne po legitimojmë një mini autonomi në pjesën veriore ku institutet e Republikës Kosovës para apo hiç nuk kanë autoritetin e saj në atë pjesë. Ndërkohë, zoti Zhala, a rrezikohet seriozisht në teren siguria në veri të Kosovës? Siguria është bukur e brisht në atë pjesë, pra pamarsisht deklarimeve që i bëhen në nivelin politik, si çdo gjë është nën kontroll, ka një potencial të jashtëzakonshëm sa i përket tensionimit në pjesën veriore, pra çështet në veri vetëm një shkendje e vogël mund ta përmbysë komplet atë që është ndërtuar dhe situata që është duke gravituar tani për tani. Pra në rast se do të kemi një ndërhyrje nga institucionet e Republikës Kosovës në pjesën veriore, de facto ne do të jemi përballë një situatë të palakmuese sepse këtë për dëshiron Beogradi, që policia e Kosovës të ndërhyjë me mekanizmin e saj dhe kështu do të kishte më legjitimuar çfarë do veprimi më pastaj i këtyre strukturave që në thojza janë qytetar civil, a de facto janë struktura paralele të shtetit të Serbisë. Në rast se kryeministri nuk tërhiqet i Kosovës Albin Kurti, i cili ka dhënë ultimatum duhen hequr barikadat, kjo mund të çojë në një kapitull të ri të një përplasje të mundshme? Në rast se do të ndërhyjnë, sepse edhe këtu kemi gabuar se në momentin që është bërë barikada apo në Rudare, nisë të ndërhyjë policia e Kosovës dhe të largojë barikadën. Dhe kështu do të ishte një sinjal, një mesazh përpalët që nuk do të tolerohet një skenari dy ministrinitës, ku është bllokuar komplet pika 1 dhe pika 31, po dy pikat kufitare të shtetit të Kosovës. Pra, de facto në asnjë shtet normal nuk mund bllokohen pikat kufitare, sepse në këtë aspekt konsiderohet tentativë për përmbysje kushtetuese. Pra, një lejum barikadën e parë, një lejum barikadën e dytë, barikadën e tretë, barikadën e katërt. Pra, ne nuk fillojmë të marrim veprime konkrete për të larguar barikadat, po vetëm i ndihmuam përmes qendrët në pozitën neutrale, status quo, për mes disa deklarimeve për retorik ditore politike, por asesi për të ndryshuar aspektin e mbrëmshëm esencial për të mbështetur komponentën e policisë. Sepse ne kemi pasur rastin në rrethin e 2019 ku policia e Kosovës ka patur barikadat të tilla, po i ka larguar barikadat. Pra, çdo gjë është mbarë nga kryeministri, nga udhëheqësi i politikës nacionale të Republikës Kosovës. Tani për tani mund të themi se kryeministri aktual nuk është interesuar që të vazhdojnë të bëjnë ndonjë zgjedhje eventuale në teren, kuptoj. Sepse barikadat janë sinonim i asoj që në janar të vitit të ardhshëm ne do të duhet të jemi në një tavolinë të bisedimeve për të nënshkruar marrëveshjen përfundimtare në mes Kosovës dhe Serbisë. Pra në këtë aspekt mund të themi se këto tensione de facto është duke i konvenuar skenarit të Serbisë sepse kështu mund të arsyetojë mos prezencën e tyre në atë tavolinë të bisedimeve ku bisedohet për votuesin final. Po, ndërkohë edhe një pyetje të fundit, zoti Shala, a ka element, sigurisht që mund të ketë, po element kriminal apo nacionalist serb, të cilët kërcënojnë edhe qytetarët serb që janë pjesë e shtetit Kosovës, pra për ta tensionuar situatën? Ne kemi katër struktura në pjesën veriore. Kemi struktura paralele, shtetit Serbisë që kanë mbetur si rezultati luftës të nathnozës në Kosovë, që janë mbështetur nga Beogradi Zyrtar. Kemi strukturat kriminale të udhëzimit nga Minon Radio Qiz dhe Veselë në Vici. Kemi struktura para ushtarake Wagner të cilë kanë orë në teritorin e Ballkanit Perëndimor edhe në Kosovë. Dhe kemi struktura shtetërore të Serbisë të cilët veprojnë dhe operojnë në pjesën veriore. Pra, kemi katër komponente të cilat de facto e vështërsojnë çfarë do aktiviteti të mundshëm qoftë të ata qytetarë të cilët nuk e përkrahin dhe nuk e mbështesin çfarë do aktiviteti këtyre grupeve janë të detyruar, janë të kërcënuar, janë të shantazhuar nga këto grupe që duhet patjetër të bindën urdhave në rast se jo do të kenë pasojë të ndryshme qoftë për ta individualisht apo për familjet e tyre. Pra, në këtë aspekt mund të themi se ne duhet të jemi vigilant dhe rastet e tilla nga ky rast që tani më jemi të marrim mësime adekuate dhe në të ardhmen mos na paraqitë asnjë situatë të tillë, po ne kam frikën më të madhe, dërojmë më të madhe se ky skenar do fakto do të legjitimon asociacionin e komunë me shumicë serbe, pra de facto bashkia ndërkombëtare do të jep një karton të kuq për qeverinë e Kosovës dhe nga bisedimet që mund të priten në javët në vijim, de facto mund të themi se pjesa veriore do të jetë një status i veçantë në kuadër të Republikës, në kuadër kushtetues të Republikës Kosovës, në kuadër të sistemit politik, dhe kështu de facto atë pjesë nuk do të kemi pjesë përbërëse në aspektin pragmatik të
në teren, po do tjetë vetë në aspektin formal juridik dhe ne jemi duke rështitë në një sistem qështë është Bosnia dhe Hercegovina. Zoti Shala, falemdejt që ndamë së bashku, sidomos ju, opinionet e rëndësishme përse i përket situatës në veri. Ishe kënajtësi. Shëndet gjithat mirët.